Dy vëllezrit dhe motra që vranë baban në shënë avlash të Durrësit kanë ndryshuar sërish dëshminë, për para gjukatës ku vendos masa arrestit me burg, duke i trishtimi mes tyre. 25-vjeçari Hysen Meta, i cili në polici deklaroi se ishte ai që kishte qelluar, pas murit të xhamt ndryshoi sërish qëndrim. Deklaron se ndihet keq për atë çfarë ndodhi të atit Pullu Meta, por kërkoi që të fliste vetë kush e kishte bërë veprimin. Pasi edhe vajza ka dhënë një tjetër deklarat, e treta që ndryshon. Ditën kur zbardh vrasja, ajo pranoi autorsinë, por që pas rimarrjes në pyetje gishtin për autorsinë e drejtoi te vëllai i madh. Këtë të hënë përpara gjykatës pranon edhe një herë krimin. Shka ka dhënë kërkesën që i bëhej për ta fejuar me detyrim një debat që thotë se zgjaste prej muaj dhjetor, duke akuzuar të atin për dhunë. Shton se ai kishte kërcënuar si 19-vjeçaren dhe nënën për t'i vrarë, por thotë se në momentin kur qelloi 4 herë drejt babait, ishte e vetme. Ke qenë dënuar më parë? Edhe djali i vogël 19-vjeçari Amarildo Meta është nën akuzë. Ai ka deklaruar se nuk kishte në banesë dhe ka marrë vesh kur u kthye, por ol ka pasur në fshehjen e makinës, por thotë se dijeni ka pasur edhe nëna që akuzohet për pengim të drejtësisë. Emri i babës? Pullu Meta u vran në 10 shkurt. 3 ditë më pas djali i madh bëri denoncim në polici se baba ishte zhdukur, ndërsa rreth 2 javë nga ngjarja policia zbuloi për vrasjen në familje dhe trupin e pajete gjetën të groposur në Kasovë. Tashmë me dëshmitë dhëna në sallën e gjykatës, duket se hetimi do të vijojë për të zbardhur rolin e secilit prej anëtarëve të familjes Meta.